Alo? Alo? Bon, de Johnny. Po të shëndi gjoni, mirë po mu si lërgoni shumë gojnë nga telefoni, si ju vjenë sëri i pakët edhe i ndërprejrë. Kështu mbajnë në këtë gjendje? Në regull, atërë ne tani paundur kohë vetëm ju jeni në etën, tani po që se keni rëtë atyren e ndëruar që afer juve, unë me njerë ju përshëndes dhe ju falenderoj që jeni pjesë e emisionit tonë. Falenderit. Sizde özellikle saygılarım sunar ve bu yayına katıldığınız için teşekkür ediyorum. Özellikle teşekkür ediyorum. Maşallah. Ben kardeşlerim önce selam ediyorum. Apodicioni? Evet. Po, liriş. Poflet vet. Taş edhe un po e përkthej. Buyurun. Hepsine sevgilerimi, selamlarımı sunuyorum. Të gjithve në mënyrë të veçantë ju përshëndes. Evet. Arnavutlar bizim canımız, çok yiğittir Arnavutlar. Şiptarët janë zemra jonë, janë trimët vërtet. İnşallah Türkistan Birliği içerisinde de hep birlikte olacağız. Dash zoti, gjithmonë të jemi bashk. İnşallah, natyrisht kjo do të, kjo vëllazëri jonë, inshallah do të shohet. Bu bizim kardeşliğimiz çoğalacak. Daha çok güçlenecek ve devam edecek ileri. Evet, inşallah. Ders oldu inşallah. Türkistan Birliği'nin içerisinde çok büyük bir güç olacak inşallah. Ve mutlu şekilde nga Kürdullah Zërim do dali një forcë, një fuqi shumë e madhe, e cila do të shërbej qëllimeve tona. Tani do kështë dashur me njëherë të parasur edhe pyetjen e parë. Ju tani e përmendët fuqinë që mund të del nga temi lidhja apo vëllazëria trupo islame. Mund na thoni ta fjalë si do të fillojnë të realizohet kjo? Gjyqten bashëtinis. Evet, doğru. Po, vazhdo. Ato vao si mund të realizohet ky bashkim apo ky vëllazërim turko islam? Peki, bu kardeşlik gerçekleştirilebilecek mi? Gerçekleştirilmek üzere zaten. Süratle yayılıyor şu an. Fundja po realizot është në realizime sipër. Po realizot me shpejtësi. Do më thënë jemi në realizime sipër të kësaj vëllazërie. Kader böyle zaten inşallah. Kaderi është i tillë inşallah. Dash zoti, kaderi është i tillë. Bu yüzyıl İslam'ın yüzyılı inşallah. Dash zoti, ky shekull është shekulli i Islamit. İnşallah. Mehdi'nin yüzyılı, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın iniş yüzyılı. Është duhet inşallah është shekulli i Mehdiut, i zbritjes Hazreti İsa'it. İnşallah. Türk alemi, İslam alemi bota, iç içe olacak inşallah. Bota İslami do të jetë e bashkuar me njëra tjetrën, evet. Këto do të jenë të bashkuara. Barış, kardeşlik, demokrasi, huzur, zenginlik, güzellik getirecek bu birlik. Kjo unitet, kjo bashkim do të cili paqe, do të cili unitet midis nesh, do të cili përparim në gjitha drejtimet. Do të kisha bashkë. Po pak të pjedo. Vjen sër ndërprejer. Më ashtu, më atër rini pak. Urdhra. Në regull. Të të të... Vjen ndërprejer zëri. Në gjohen? Po, të shtin të gjohesh më mirë. Pati që më të të zëri sërish prapë në studio për atër dhe... A mundet, po atë shikon një. Dhe sa që do të vjen prej prite që këtë shekull të vjen në Mehdiu, dhe Isau a.s. Kemi shenjat tjera pasi që presin zbritjen e Isaut dhe aso aval Isau është nga shenjat e para apo shenjat e fundit të që janë. I shikni shenjat e para apo që pritni Isau në zbritjen e Isaut? Me dinin gelishile dhe Hazreti Isanën indirmesile ilgili işaretler var mı? Tabii, bunlardan ka şenya. Bir kısmını söyleyeyim. Ve şunu da ilave etti. Bunların gerçekleşmesiyle dünyanın sonu mu gelecek? Evet, biz artık dünyanın son zamanlarındayız. Neyimin kote fundit botes kse bote? 2120 yılların gibi
İnşallah Allah'ın izniyle kıyameti bekliyoruz. 2120. Në vitin 2120 presim, dar zoti presim kıyametin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den 8 tane hadis var. Dünyanın ömrünün 7000 yıl olduğuna dair. Nga profeti yon ka rreth 7 hadithe në të cilat përcaktohet se fundi botës është janë vitet 2000. Bunlar Suyuti'den gelen hadisler, sağlam hadisler, sahih hadisler. Këto janë hadithe autentike, sahih. Resulullah dünyanın ömründen kendi zamanında 5600 yıl geçmiştir diyor. 7000'den 5600'ü çıkarttığımızda 1400 kalıyor. Şimdi 1430'dayız. Demek ki Hicri 1500'e kadar ümmetin icabet ömrü. Nukonevet Profet Aleyhisselam katın ki kankaluar 600 vjet. Do të thonë i takojnë tashti të kenë mbetur mbas së ko, mbas ti edhe 1400 vjet. Do të thonë rreth viteve 2000 mendohet fundi i botës. 1545 gibi de Hicri 1545 yani 2120 yıllarında da inşallah kıyamet bekleniyor. Bunu Said Nursi Hazretleri bu hadislere dayanarak söylüyor. Këtë ka thënë autori Said Nursi, duke mbështetur në hadithet e profetit, se kıyameti pritet rreth viteve 2120. Ama önce büyük bir İslam hakimiyeti olacak. Hristiyanlık da Müslümanlığa Në fillim do të ketë një sundim të përgjithshëm të islamit në botë, në këtë edhe krishterët do bashkohen bashkë me muslimanët. Muslimanlıktan başka dünyada başka din kalmayacak. Dhe përveç islamit, muslimanlıkut nuk do të mbetet në botë as fe tjetër. Kur'an ayetinde Allah açıkça söylüyor. Në ayet të Kur'anit Allahu thot hapur. Hazreti İsa Aleyhisselam'a hitap edin. Duke i folur drejt për drejt Hazreti Said. Sana iman etmedik, ehli kitaptan hiç kimse kalmayacak diyor Cenab-ı Allah. As kush nuk do të mbetet nga ehli kitabi pa të besuar ty. Hepsi iman edecekler diyor Allah. Të gjithë do të besojnë. Ve sana iman edenleri kıyamete kadar küfrün üstünde tutacağım. Küfürden daha güçlü olacaksınız diyor Cenab-ı Allah ayette. Dhe në atë ayet Allahu thot se të gjithë ata që të besojnë ty do t'i mbajnë mbi kufrin, mbi mohimin të fuqishëm gjen kiamet. Hazreti İsa Aleyhisselam İslam'ın bütün dünyaya hakim olmasına vesile olacak. Bunu Hazreti Mehdi ile birlikte yapacak. Hazreti İsa do bëhet pretext për sundimin e Islamit në gjithë botën. Evet. Kemi një pyetje ku nuk dëgjohet, vjen zëri ndërprer. Po pyet sam, a ka shenja tjera të kiametit dhe cilat janë ato që veç më janë paraqitur, po që se thoni që veç më pritet zbritja e Isait Aleyhisselam. Unë numëroni ndo njërën për tyre që veç më po e shihni ju, e kanë fjallën të shenjat e mëdha, apo edhe ato nuk janë ende të paraqitura? Bundardan bahsettiniz işaretlerden başka, özellikle büyük işaretlerden bahsetmeniz mümkün mü? Po, mund të flasë për shenjat e mëdha. Afganistan'ın işgali. Pushtimi i Afganistanit. İran-Irak savaşı. Lufta İran-Irak. Fırat'ın suyunun kesilmesi. Fırat nehrinin barajda suyu kesildi ve baraj havzası kurudu. Hadis de bu şekilde geçiyor. Aynısı oldu. Ne hadis-i profetike përmendit kyçi që uji i Eufratit do të ndërpritet me anë të një dige dhe pastaj uji diga do të thahet. Bir ordunun çölde kaybolması, Irak ordusu çölde kayboldu, bu da oldu. Një shenjë tjetër është humbja e një ushtrie në shkretir. Dihet, kjo është realizuar. Ushtria irakiane humbi në shkretir. Ramazan ayında 15 gün arayla ay ve güneş tutulmaları oldu. İki kere üst üste oldu. Bu da hadiste belirtilen bir husustur. Në muajin Ramazan kanë ndodhur dy herë eklipsi i
15 gün arayla oldu. Me distans pesmudici. İki kere üst üste oldu. İki kere. Evet. Güneşin. Evet. Ay da güneş tutma Ramazan ayında oldu. Da eklipsi diyelit kanda olur ki oşin şeyin ki kanda olur. Eklipsi diyelit mrenda Ramazan'ı düher me pesmudici di diferans ganyra tetra. Evet 81 ve 82 yıllarında oldu. Kökan doğut mu bitin tetlite dü ve 80 81 ve 82 yıllarında. Tadete ni tadete düşün kandol ki o. Ki mrena muyt Ramazan kandolur eklipsi idealit dü her mrena muyt Ramazanit mi pesme dit interval. Kuyruklu yıldızın doğması. Hale kuyruklu yıldızı çıktı. Şeyin tiyatr Lindya eni meteori. Doli meteori Harley. Kjo kadar lishvartetuar. İkinci olarak çift uçlu bir kuyruklu yıldız çıkacak diyor Peygamberimiz. Ve bu batıdan doğuya gidecek diyor bu kuyruklu yıldız. Dıddal një komet, komet me dy bishta. Dhe kjo dhët lëvizi, kjo komet dhët lëvizi batıdan... Batıdan doğuya gidecek diyor bu, diğerlerin tersine. Në drejtim të perëndimit, do të thënë në të kundërt. Ve çift kuyruklu olacak diyor. Çift kuyruklu, evet. Evet. Me dy komet me dy bishta. Evet. Lulin kuyruklu yıldızı çıktı. Bu aynen bu tarif edildiği şekilde oldu bu da. Hangisi? Lulin kuyruklu yıldızı. Lulin. Evet. Kometa Lulin me dy bishta kjo doli edhe u vërtetua. Azerbaycan'ın işgali Mehdi'nin çıkış alametidir. Pushtimi i Azerbaycanit bu da oldu. Është shenjë e daljes me diut. Pushtimi i Azerbaycanit doli. Rusya ve Afganistan, Rusya ve Ermenistan tarafından işgal edildi. Rusya ve Ermenistan tarafından Azerbaycan evet işgal edildi. Azerbaycan yupuştuğunga Rusya ve Armenya. Evet. Kabe baskını ve Kabe'de kan akıtılması. Tiyatı şeyin, puşti, mı diyorsun? Po, po, ok. Në regullë. Pushtimi i Kabes dhe derdhi e gjakut në Kabe. Hicri 1400 yılında oldu bu da. Kjo ka ndodhur në vitin 1400 të Hicrit, ka ndodhur kjo. Güneşten bir alametin belirmesi, bu yüzyılın en büyük güneş patlaması oldu. Një shenj, dali një shenj nga dielli, është silvjet ndodhur kjo, një shpërthim në dielli. Ekonomik kriz olması ndodhje çfaqja e një krizës ekonomike, e një krizë ekonomike, këtë vit ndodhi krizë ekonomike. Depremlerin çoğalması, bu da oldu. Shtimi i tërmeteve, domethënë intensifikimi i tërmeteve, edhe kjo u vërtetua. Yağmurların azalması, kuraklık olması, bu da oldu. Paksimi i rreshjeve dhe shfaqja e thatësirës. Edhe kjo vërtetua. Buna benzer 150 alamet oluştu. U realizuan gjithë kse kohë rreth 150 shenja që u ngjasin këtyre. Peygamber Efendimiz neslinden gelecek olan Mehdi'nin alametleri de şöyle. Simbas profetit shenjat për zbritjen e Mesihut janë kështu. Evet. Hazreti Mehdi'nin alnında bir ben var. Dhe dalin e Mediut. Në tek Mediu ka një shenjë tumorale. Evet, alnında bir ben var. Në kan në bal një shenjë tumorale, një nga këto nişanet. Hazreti Mehdi'nin yüzü güzel ve nurlu olacak. Fytyra e Hazreti Mediu do të jetë e bukur. Hazreti Mehdi'nin sağ endriçme, evet. Enurşme. Evet. Hazreti Mehdi'nin sağ bacağında bir ben bulunacak. Në kofshën e djathtë të Hazreti Mediut gjithashtu do të ketë një shenjë tumorale. Alnında bir yara izi bulunacak. Në ballë do të ketë një shenjë plage. Alnı açık ve geniştir. Ballin do të ketë të hapur edhe të gjerë. Hafif çekik gözlüdür. Süt do t'i ket pak të hequr. Në formë në bajames. Teni esmerle karışık beyaz.
likurën e trupit do ta ketë të bardhë esma nga karshik pes. Do ta ketë të përzirë, diçka, do më thonë të bardhë, pak të përhime. Pak në esmer, do më thonë të zeshkët. İsrail'i insanların görünümünde olacak, görünüşü. Ben İsrail görünümünde olacak. Njerëzimi do të jetë nën pushtetin e Ben İsrail've. Sırtında ağaç yaprağı şeklinde bir çıkıntı şeklinde ben olacak, kalp hizasında. Kimin? Mehdi'nin. Medin. Evet. Në pjesën e të Hazreti Mediut, në pjesën e djatë, në pjesën e zemrës, do të ketë... Evet, ağaç yaprağı şeklinde çıkıntı şeklinde bir ben, et ben olacak. Do të ketë përsëri një pjesë tumorale si në formë gjetheje. Ayrıca Peygamber Efendimiz'in olduğu gibi ayrıca bir ben olacak sırtında, kalp hizasında. Ashtu siç patinde olur tek profeti, në mes shpatullove, ai do të ketë një shenjë tumorale. Hazreti Peygamber'in soyundan Seyit'tir, Hazreti Mehdi. Hazreti Mehdi'u është Seyit, është zotni, nga generata prejardhje e Hazreti Muhammed'i aleyhisselam. Sallallahu aleyhi ve sellem, evet. Hazreti Mehdi orta boyludur. Hazreti Mehdi'u është trup mesatar. Hazreti Mehdi'nin uydukları geniş. Ka këto vithet të gjera. Omzu geniş. I ka shpatullat të gjera. Karnı geniş. Barkun të gjerë. Bütün vücudu boydan boya geniş. I gjithë trupi karakterizohet nga dimensionet të gjera. Küçük. Bir burnu var. Kahun të vogël. Siyah saçlı. Është flokzi. Mehdi'nin yanağında bir ben var. Në façën e Mehdiut ka një shenjë tumorale, një nişan. Evet. Adımlarını basarken dışarıya doğru basıyor biraz. Duke hedhur hapat, hapat i hedh pak të hapura për jashtë. Mehdi'nin sakalı bol ve sık. Hazreti Mehdi'yi do ta ketë mjekrën të bolshme të ngjeshur. Hazreti Mehdi'nin kaşı kavisli. Vetullet do t'i ketë të harkuara. Dişleri güzel ve parlak. Dhambët të bukur edhe të shëndritshëm. 30-40 yaşlarında ilk faaliyetlerine başlayacak. 30-40 yaş. Në moshën 34 do të filloj nga aktiviteti. Heybetli bir şahıs. Është një person impresionues. Konuşmasında zorlandığında eliyle vurgu yapıyor. Sağ eliyle. Gjatë bisedës, kure ka të vështirë për të shprehur atë që do të shprehë, e shëkiron me shenja me lëvizje të dorës. Hazreti Mehdi'nin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İstanbul'da çıkacağını söylüyor. Thuhet se do dalin në Stambol Hazreti Mehdi'u. Said Nursi'de bunun açıklamalarını detaylı olarak yapıyor. İstanbul'da çıkacağını söylüyor o da. Edhe Said Nursi'u shenjet e i thot hapur në mënyrë të përcaktuar shenjet e daljes Hazreti Mehdi'ut, edhe i thot që do dalin Stambol. Hicri 1400'de çıkacağını söylüyor Said Nursi. Said Nursi'u thot që do dalin në vitin 1400 të Hicrit. Demin de söylemiştik dünyanın ömrü 7000 yıl. Edhe pak më përpara tham që jetgjatësia e botës është 7000 vjet. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 5600 yıl geçmiştir diyor. Peygamberi aleyhisselam thot që kanë kaluar 5600 vjet. 7000'den 5600'ü çıkarttığımızda 1400 kalır. Potos bresim këtu mbetën 1400 vjet. Hicri 1400'den nga 7000'ya 5600, 1400 mbetën. Hicri 1400'den başka bir vakit kalmıyor ve Hicri 1400'de Mehdi mecburen çıkması gerekiyor. Ve atere nuk mbetet më ko, dhe më thonë ai dëtyrmiş duhet të dali. Bütün alametler çıktığı için. Me që të gjitha shenjat janë vërtetuar. Ve bu 7000 yılla ilgili hadislere, 8 tane hadisin de açık ifadesine göre. Ve sipas poimi të hapur të 7 haditheve. Mehdi çıkmış durumda. Mehdi u kadar.
Hazreti İsa'nın çıkışına da 10-20 yıl var. Burada. Eu imprimendo as pitangas cheias de icame deu, fiz que to cheias de imprimendo, que eu tenho na jogos na face micro, flocos, te camba e já, ande cadê? Então, to, a quando estete na adice de verteta, é depois que se, eu sou que vês no meio deu cadal, lá és no Istambul, kus mund të jetë në Istambul? İki sorusu var. Bir defa bahsettiniz, itiraf ettiniz bu alametlerin sahih hadislerle desteği var mı yok mu? Birincisi. İkincisi diyorsunuz ki Hazreti Mehdi çıkmış durumda. Evet. İstanbul'da. Kim olabilir? O Allah bilir, onu bilmiyoruz. Ata nukedim, Allah'u dinse kuşaşt. Biz onun öncüsüyüz, ona ortam hazırlıyoruz. Ben de onun talebesiyim, öncüsüyüm. Neyimi paravayt siteti, pararoyeti, yemin zonstati, edo un yam yindirin zonstati, pregatisim dal yeneti. Mehdi, yeneti. Evet. Mehdi ve Hazreti İsa Aleyhisselam'la ilgili hadisler, Sahih-i Buhari, Sahih-i Müslim, Sünen-i Nese'yi. Hadithet që flasim për dalinin e Hazreti Mehdiut janë të vërtet autentike dhe mbështeten tek Buhariu, Müslim. Tek Müslimi, tek Nese'yu. Sünen-i Davud. Ke Sünen-i Davud'in. Sünen-i İbn-i Mace. Tek İbn-i Mace. Gibi sahih hadis kitaplarında çok kapsamlı var. Librat-ı haditheve të këtyre autorëve ka shpjegime, ka dhe pohime të gjithanshme. Ayrıca veçanërisht El-Kavlül Muhtasar fi Alametil Mehdi'l Muntazir İbn-i Hacer Mekki Hazretleri'nin eseri burada da çok kapsamlı anlatılmıştır. Kjo veprat që dëgjuhet prej nga gojeti është një ndër veprat e cila në mënyrë të përgjithshme edhe të detajuar flet për zbritjen e për daljen e Mehdiut. Evet, İbn Hacer. İbn Hacer. Evet, onun eserlerinde var. Suyut'un eserlerinde vardır. Edhe në veprat e ve bütün ehli sünnet alimlerin eserlerinin hepsinde vardır. Ve këto shenja përmenden në veprat e gjithë autorëve sünnit. Dört mezhebe göre Mehdi'nin gelmesi haktır. Hanefi, Hanbeli, Maliki ve Şafii. Sipas katër shkollave fetare juridike, katër mezhebeve, dalja e Mehdiut është hak, është vërtet. Hanbeli, Hanefi, Maliki, Şafii. Evet. Ve Caferilikte de, Şiilikte de, Alevilikte de bu kesin hükümdür. Eden Şiizm, kjo është Caferilik. Caferilik, në Caferizm, këto janë që janë dekt Şiës, dalja e Mehdiut është konkluzion absolut, informus Zaten, për erë. Sünni ve Şii topluluklar İslam aleminin %95'ini oluşturuyor. Këto pjesa sunite dhe shiite, dhe më thonë shoqërit islame, komunitetet shiite dhe sunite dhe shiite, përbëjnë 95% të muslimanëve të gjithë botës. Dolese aksini iddia etmek mümkün değil. Vërtetimit kundërshtës së këtyre pretendimeve është i pamundur. Ayrıca bu hadislerin doğru olduğunu olayların tahakkuk etmesini anladık. Yani olaylar meydana geldi. Hadislerin aynısı meydana geldi. Dolayısıyla doğru olduğu, sahih olduğu netleşmiş oldu. Përveç kësaj, si që thamadhe më sipër, këto ngjarjet janë vërtetuar. Duke vërtetuar në jetë, praktikisht është vërtetuar drejtësia e tyre. Tani, ta që pas dalim e istavali, ta më preferuar. Zërë ju vjen me ndërprej, nuk i dëgjoj dhëtë. Tani do dalë pak tek Isau. Ju tha që filluat shimdi Isau. Shimdi Hazreti Isaja dhe me i dyshimjorëm. Evet, urdhroni.
Ju tha që pritet e përmenë në fillim pas 30 viteve shumë marav, që fëse nuk gaboj, në fillim dashët të flit një ponua në dërpreva fjallën, mund të thoni ka në një shenjë të zbritjes Isai a.s. dhe ka në një argument në cilin do të thoni që, sigur që thatën me diju që dhe qëtë në Stambol, Isau a.s. ku mund të zbret dhe kur pritet zbritje e ti? Konuşmamızın başında Hazreti İsa'nın inişinden bahsettiniz. Evet. Bu konuda ne gibi işaretler vardır? Nerede inecektir? Yani Hazreti Mehdi'nin İstanbul'da ineceği gibi. Bunlardan bahsedebilir misiniz? Evet. Kur'an'da Cenab-ı Allah Kur'an Allah'u o Hazreti İsa Aleyhisselam'ın gelişi kıyamet için bir alamettir diyor. Ayet var. Thot është një ajet ku thot Zotin Kur'an se zbritja Hazreti İsa'yt është një nga shenjat e kıyametit. Evet. İkinci olarak dyta ehli kitaptan sana iman etmedik hiç kimse kalmayacak diyor. Bu Hazreti İsa'nın gelişine olacaktır. Çünkü daha önce Hazreti İsa'ya çok az insan iman etti. Ama Cenab-ı Allah diyor ki Kur'an'da sana iman etmedik hiç kimse kalmayacak diyor bu sefer. Në Kur'an thot gjithashtu që duke ju drejtuar Hazreti İsa'yt nuk do të mbetet njeri pa të besuar ty. Ehli kitaptan herkes iman edecek. Çdo njeri që i përket ehli kitabit açıklama yapın mı ehli kitap? Ehli kitap Hristiyan ve Museviler. Hristiyanlık ve Museviler. Musevi, domethan evet. Hebraint. Müslümanlar zaten iman ediyorlar onun peygamber Allah'ın peygamberi olduğunu. Zaten Müslümanlık e pranojnë profetin İsa si profet, evet. Çünkü nuk ka problem për atë, kurse të tjerët do ta njohin. Sana uyanları diyor, yani Hazreti İsa Müslüman olarak geleceği için bütün Müslüman alemi de ona uyacak. Onun dinine uyuyor zaten Müslüman olduğu için. Ve ehli kitap da ona uyacak, tamamen uyacaklar. Hazreti İsa'yı kurda zbret, do zbresi Müslüman. Edhe me që përveç Müslümanve që fundja i besojnë, janë Müslüman, me që edhe ehli kitabi do t'i besojnë, atëre t'i gjithë do të bëhen Müslüman. Sana uyanları kıyamete kadar küfrün üstüne geçireceğim diyor Cenab-ı Allah. Dhe Zoti thot në Kur'an, duke drejtuar Hazreti İsa'yt, se derin kiamet, të gjithë ata që të kanë të besojnë ty, do të besojnë ty, do t'i mbaj mbi mohimin. Said Nursi Hazretleri de Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ilk geldiğinde kendisini bilmeyeceğini, sonradan farkına varacağını söylüyor. Said Nursi thot ki kur të zbres, Hazreti İsa'yı nuk do të njihet. Më vonë do të kuptohet se cili është Hazreti İsa'yı. Müslümanlığı andıran bir Hristiyan cemaat içerisine gelecek Hazreti İsa Aleyhisselam. Ai do të zbres në një komunitet, në një cemaat krishter, i cili të kujton për nga sjelljet, andëran i batet lërden, durushundan, erşirden. Nga të gjitha, ky komunitet do t'jeti t'il, komunitet krishter, që nga sjelljet, nga mënyra e veprimeve, nga mënyra udhërimeve, do të kujtoj një komunitet musliman. Evet, seçkin talebeleri onu imanın nuruya tanıyacaklar diyor ilk geldiğinde. Nëzënsi të ti të zgjedhur, atë do të njojnë. Hazreti İsa'nın gelişi kesindir. Ardhja e Hazreti İsa'yt është e prerë, kategorike. Bütün kütüb-i sidede de hadisler çok fazla vardır. Në të gjithë librat e hadithit të kütüb-i sides, flitet për ardhjen, për zbritjen Hazreti İsa'yt. Hazreti Mehdi namazda Hazreti İsa'ya imam olacak, birlikte namaz kılacaklar. Ne namaz Hazreti İsa Hazreti Mehdi imam oluyor. Hazreti İsa ona uyacak. Namazda beraber namaz kılacak. Hazreti Mehdi do të bëhet imam, kurse Hazreti İsa do të lidhet mbasti dhe do të falë namaz. Evet. Ondan sonra bu olayın arkasından bütün dünyaya hakim olacak İslam. Pas kësaj
pas këti namazi, e gjithë islami do të sundoj, do të bëhet sundues në gjithë botën. Dünyada bu yönde çok süratli gelişmeler var. Në botë, po ka shumë zhvillime të shpejta në këtë drejtim. İsteyen, istemeyen herkes şu an Hazreti Mehdi'ye hizmet ediyor. Çdo njeri, dashje pa dashje, i shërben në këtë çast Hazreti Mehdiut. Mund pak në komentin... Pa, prap regulojnë i zoni se ju ndërpritet. Mund në komenton nga pitet që thua që do të thyhen kryqat, do të prehen derat, do derdhet alkoholi, këto pritet që në të ardhme të bëhen, apo thjesht veç në disa fryturi janë bërë, apo janë realizuar? Së i lenir ki, Hazreti İsa'nın gelişiyle birlikte işte bütün affedersiniz domuzlar kesilecek. Doğru, domuz kalmayacak. Po, nuk do të mbetet. Domuz kalmayacak. Put, haç da kırılacak. Haç da bırakılmayacak. Domuz da kalmayacak. Kryqe do të thyen. As der nuk do të mbetet. Për pijet alkolike pyetet. Po. Do të derdhen, do të ndalohet. Po. İçkiler dökülecek ve yasaklanacak içki. Hadiste bu ikisi var. Domuz ve haç. Bu ikisi ne hadis nuk flitet për pijet, po flitet për derin dhe për kryqin. Bu ikisi ato var. Ato që thatë ju. Në regull, janë këto shenja veçmë momentale, apo thjesht pritet që të ndodhin të ndarmen, apo ka shenja që kanë filluar të ndodhin? Bu iki isharet ten, gerçekleştirme yolundaki bir işaret, bir gelişme var mı, yoksa beklenir bir durumda. Şimdi bu saydıklarım zaten oluştu. Yani demin saydığım alametten hepsi oluştu. Ato çıpırmende, ato yanır uralizuan. Ama kendisi sadece bu iki işaret. Ha yok, bu daha Hazreti İsa'nın gelişine var. Yani daha 10-15-20 yıl var daha. Yok. 10-15-20 yıl. Evet. Bu iki işaretten gerçekleşen yoktu. Yok, daha yok. Buna vakit yok. Var daha. Për këto paralizim në këtyre dyve nuk ka në ishen. Për ardhja e Hazreti İsa'it ka rreth 20 vjet kohë, edhe atëherë do të realizohen. O dünyada kan dökülmeyecek Mehdi geldiğinde. Kur të vijë Mehdi, në botë nuk do derdhet më gjak. Uyuyan kişi uyandırılmayacak. Personi që është në gjumë nuk do të zgjohet. Şefkat, merhamet, sevgi hakim olacak. Në botë do të sundojmë dashuria, dhemshuria, mëshira. Evet, böyle demokratik, sevecen, modern, çok kaliteli, güçlü, büyük bir yapılanma oluşacak. Do të strukturohet një gjendje e përgjithshme, demokracie, dashurie, marveshje, mirë kuptimi, paqe, midis njerëzve. Müthiş bir zenginlik olacak, hiçbir fakir kalmayacak. Në bot do të krijohet një gjendje pasanikrie, do më thanë njerëzit do t'jenë të pasur, dhe në bot nuk do të mbetet asnjë varfër. Mükemmel bir adalet sistemi olacak. Do të krijohet një sistem i mrekullueshëm drejtësie. Silahlanmaya harcanan para, yiyeceğe, içeceğe ve ihtiyaçlara harcanacak. Parat që harxhohen për armatime do të përdoren për ushqim, për veshmbatje, për jetesën. Am dëgjon? Dolayısıyla müthiş bir zenginlik olacak. Si përlidhoj, do të ketë një gjendje pasurie të përgjithshme dhe të jashtëzakonshme. Silah fabrikaları kapatılacak. Fabrikat e armëve do të mbyllen. Onlar faydalı traktör, sanayi eşyaları, ona benzer faydalı ürünleri yapan fabrikalara çevrilecek. Ato do të kthehen në fabrika që prodhojnë makineri, veshmbatje, të gjitha të dobishme për njeriu. Müthiş bir medeniyet olacak. Buna altın çağ diyoruz. Do të krijohet një qytetërim i jashtëzakonshëm, i mrekullueshëm dhe kjo do të quhet epoka e artë. Altın çağ. Evet. Bunu Allah'ın izniyle hiç kimse engelleyemez. Meleğin Allah'ut, këtë askush nuk do të ketë mundësi të ndaloj.
Adım adım ilerliyor bu sistem şu an. Kı sistem është duke përparuar hap pas hapi. Dikkatlice bakan görür. Ai që sheh me kujdes ngjarjet në botë e kupton këtë gjë. Në rregull, tani të kisha dashur rregulloni njërë zërin se nuk ju dëgjoj. Po, kemi sa pengesa, unë edhe pse ndëgjoj shumë pastër juve. Mund të am dëgjoni pastër mu. Dëgjohemi tani. Ha, në rregull, jo, ju dëgjoni. Ka rëndësi që mua të më dëgjoni pastër. Po, shumë pastër më dëgjoj ju. Nuk ka të fal problemi. Tanë që dashur të dalim në një temë tjetër. Të dalim pak këtu në gjuhën shqipe të thyer edhe me libra dhe është dashur në për libraritë rreth teorisë evolucionit apo rënimi i darvinizmit, ta quaj një formë tjetër. Këti autori? Mendoni që është rënuar të rësisht kjo dhe ka ende njerëz që besojnë që i kanë triardin nga majmuni, apo ti është vetë më kjo teori është rënuar të rësisht. A, libri këti personi? Po, i Harun Jahjes. Po. A, t'ja bëj pytjen? Po. Shënu, sërjor, shuko në ju, gjëndë me këtë rjor. Sizin, shuanda, bir kitabınız tercüme edilmiş ve basılmıştır. Doğru. Bu kitap şu konuyu işliyor. Darwinizm üzerine. Evet, doğru. Yani ve sorusu şudur. Şu anda Darwinizme inanan var mıdır, yok mudur? Türkiye'de şu an %95 Darwinizme inanmıyor. Në Turqi 95% e popullsis nuk i beson darwinizmit. Avrupa'da da darwinizmi yerle bir ettik, Allah'a hamdolsun. Şükür Zotit, lavdi Zotit, edhe në Evropë darwinizmin e shembëm. Bütün Fransa gazeteleri, İngiliz televizyonu, İsviçre, İngiltere'deki gazeteler hepsi bu zaferimizi yazdılar. Të gjitha gazetat në Angli, në Francë, në Zvicër, në Angli, etjer, të gjitha këto kanë shkruar për këtë fitoren tonë. Çünkü yüzlerce... Me veprat e vete ka fjallën. Çünkü yüzlerce, binlerce fosille darwinizmin olmadığını ispat ettik. Sëpse me antë qindra fosileve vërtetuam se darwinizmi nuk është i vërtet. Proteinlerin tesadüfen olamayacağını ispat ettik. Vërtetuam se proteinet nuk mund të kryon vetë vetiu, nuk mund të formon vetë vetiu. Kromozomların mükemmel yapısının tesadüfen olamayacağını ispat ettik. Vërtetuam se përbërja, konstrukti i mrekullueshëm i kromozomeve nuk mund të formohet vetë vetiu. Her yönden dağıldılar şu an. Dhe të gjitha teoritë që i kundështojnë që dalin këtyre, në këtë çast janë të gjitha çpartëluara. Geçen günler Türkiye'nin büyük bir televizyonuna tartışma yaptık. Darmadağın oldular. Në ditët e kaluara në një televizion të madh të Turqisë bëm një debat dhe kundështarët tanë nuk shpartëluan. Şu an çok gariban haldeler. Dhe tashti ndodhem në një gjendje me të vërtet shumë të dëshpëruar dhe shumë për të ardhur të keq. Do? Zonin në regulloni. Po të thoni që më nuk ekziston dhe është rënuar, me se jemi dëshmitar që shumë njerëz ateistë me lëzimin e këti libre në gjuhën shqipe janë bindu, po thjesht darwinizmi soli probleme gjithësisë të rrugullit tokësor, apo thjesht ishte vetëm një kalimti, ishte një frym që vetëm kaloi. La pasoja, e kam fjalë, la pasoja pas vete. E kuptoj. Şimdi insanlar ikna edilmişler darwinizm ile ilgili. Ancak şunu sormak istiyoruz. Darwinizm dünyada bir hasar ortaya çıkardı mı, yoksa öyle gelip geçti? Komünizmi, faşizmi ortaya çıkarttı. Darwinizmi nga pasoja të drejt për drejta të këqija të darwinizmit në botë yan komünizmi ve faşizmi, nazizmi. Evet, 250 milyon insanın ölümüne sebep oldu. Këto u bën shkak për vdekjen e 220 milyon njerëzve.
ve milyonlarca Müslümanın da şehit olmasına sebep oldu. Ve veçanrişt tıranız dışmor tı milyonu Müslüman be. Darwinizm şeytanın diniydi. Darwinizmi işte feyye şeytanet. Şeytanın boynunu kırdık biz. Kursene yatıyorum çapın şeytanı. Yani Darwinizmi yıkarak pra duke şembur Darwinizmin şeytanın bu oyununu bozmuş olduk. Eprişim kütülüydü şeytanet. Darwinizm bir putperest dindir. Darwinizmin fakt işini idolatri, idolatri. Eski Yunan'da da vardır, eski Mısır'da da vardır. Kö teori, kö teoriye cem eden ne Grecine biyeter, eden ne Egipt'ine biyeter. Eski Mısır'da da vardır. Sümer'de de vardır. Te Sümer'it kaçın kö teori. Onlar da aynı şekilde çamurlu sularda tesadüfen insanların olduğunu iddia ediyorlardı. Evata pretendonin a pomdijani. Popo. Edhe ata pretendonin se njeriu është krijuar në mënyrë të rastësishme nga balta dhe uji, nga dheu dhe uji. Shejtanin felsefesi hiç değişmemiştir. Filozofia e shejtanit e djallit nuk ka ndryshuar fare. Ama ahir zamanda tam anlamıyla perişan olmuştur. Por në kohën e fundit, para kiametit, në kohën ahir, është të arabisht, şeytani është shkëtëruar. Bilimin karşısında, kendinin karşısında iki büklüm oldular ve darmadağın oldular. Para shkencës, para ditoris, şeytani dhe ndjekës të ti u thyen më dysh. Hazreti Musa o devirde asasıyla yaratılışı ispat etmişti. Asasını attı, yılana döndü. Yaratılışı o insanlara gösterdi, ispat etti. Në kohën e tij Hazreti Musa-i duke hedhur atë shkopin që u kthye në gjarpër, vërtetoi krijimin. Bu ahir zamanda... Do të thënë, kthimi i shkopit, një sendi të pajetë, në një krijes me jetë, vërtetoi krijimin. Ahir zamanda da... Biraz açıklık getirdi. Evet. Ahir zamanda da yani, Hazreti Musa'nın asası gibidir bilim ve fen. Bilim ve fenle darmadağın ettik. Në kohën tonë, në këtë kohën e fundit, ashtu si që bërë Hazreti Musa'yı me shkopin e vetë, edhe me teorit, me vëmëtarin tonë, shkatruam, si që shkatruaj aji ato pretendimet atyre e faraonit, ne shkatruan pretendimet e shejtanit në përmjet darwinizmit. Hazreti İsa da o zamanın darwinistlerine çamurdan kuş biçiminde bir şey yaptı, ona üfledi ve o kuş biçimine kuş oldu, edhe, kuştu. Edhe Hazreti İsa'yı këtë pat bër një zok prej balte, i fryu, aji zogu ungjall edhe fluturoj. Ve böylece o devrin darwinistleri mağlup olmuşlardı. Edhe me këto ngjarje, me këto veprime, darwinistët e asaj periudhe u mundën. Ama şu an evet, yer altından çıkan taşlar, fosiller fosilet e dala nga nën toka. Darwinistlerin başına yağmur gibi yağıyor şu an. Po bien si shi mbi kokën e darwinistëve. Ve her bir taş onlara yaratılışı ispat ediyor. Fosil guruş. Këto fosilet. Taşlaşmış fosiller. Po fosilet ngurtësuara, po bien mbi kokën e tyre dhe secili prej tyre hedh poshtë pretendimet e darwinistëve. Onların iddiası olan ara fosil dedikleri fosillerden bir tane getirin, 10 trilyon vereceğim dedim. Aylardan beri, yıllardan beri bir kişi gelmiyor kapıma. Është thot vet, ju kam thënë që kaç trilyon mund të jap, më sillni një fosil të stadeve të ndërmjetme, midis një gjenerate dhe një gjenerate tjetër, stadë të ndërmjetëm që kalon nga një qeni në një qeni tjetër, nuk kanë mundësi dhe, bu çıkmamış. Evet, bir tane bile yok. Ya. Tek bir tane. Yani, mutasyon evet. Yoktu. Evet, evet. Mutasyon yani yok. Öyle bir varlık yok şu ana kadar bulunamadı. Yok, bulunamamıştır. Evet.
Ama buna karşılık 250 milyonun üzerinde yaratılışı ispat eden fosil var. Mirpo ne konuştuğumda ka fosili çevirdetoyun existensini 220 milyon çeniyeve. Ben de onlara binlerce Türkiye'de gösterebilirim yaratılışı ispat eden fosil. Edo onun tırgoy sisilit praktikleri ki pretendoyun me mira şembuy fosili stilo ki tırgoyun pırçeniye po ancak ara dönem yaratıklar değil. Evet, yaratılışı ispat eden fosil. Aynen hiç değişmemiş. Mesela 200 milyon yıllık, 100 milyon yıllık kurbağa var hiç değişmemiş. Ka breşka niçin milyon vietçi. Mesela tavşan var 50 milyon yıllık hiç değişmemiş. Ka lepur 50 milyon viet nukandırışıyor far. Mesela 100 milyon yıllık timsah var aynısı şimdiki timsahla. Ka krokodil prey niçin mi vietiş kiyen sot poata. Ya böyle 250 milyon adet fosil var. Tutil ka düşünü 20 milyon fosil tutil de çevirdetoy. Yani Darwinizmin perişan olduğu bir yüzyıl oldu bu yüzyıl. Mesela aramızda konuşalım diyorlar ya bu mesela domuz gribi evet. Ve kuş gribi. Evet. Ne değişiklikler olursa olsun bu virüs de sonuçta bu bir virüs, bir grip virüsü kalır. Tabii hiçbir şey değişikliği uğramıyor. Tuberküloz veren gribi evet. Olarak değişmez. Tabii. Yani mutasyon yoktur, tabii mutasyon olamaz. Değişmiyor. Doğru. Ben evet. Tıp doktoruyum. Ha maşallah, maşallah çok güzel. Aramızda konuşuyoruz. Ha maşallah. Dişka bisi doğum dırmiyet neş, ne liliyeme periyoda tendirmiyet me. Nuka mutasyon, nuka ndryshime. Ajo që është sot, një virus, i një smundje që është sot, edhe 100 miliona vit më vonë, i mbetit prap virus i asaj smundje. Nuk ka mutacion, nuk ndryshon, nuk thejet në virus të një smundje tjetër. A më kuptohet? Po se pajtoni do duhet dal nga darë, lojë edhe në pytje tjetër, po shtatë do duhet të arumbullasin emisionin në kemi edhe 10 minuta, do kësha daqër shumë shkurt një përgjitë nga ndërruarit, duke ma pasi që është marrë tepër me qështje të inta shkencore, më analiza të fella, duhet Shqipa është përfyrë edhe një liber titulluar për rallëza të fëmijë të menqër. Rallëza të fëmijës? Se të filloj të shkruaj për rallëza për fëmijës. I këti, autori? Po. Në lidhje me këtë libër çfarë dëshit pyesin? E kam fjalën, është marrur me hulumtime shumë të thella shkencore. Po. Se po të arsyeshme që të shkruaj për rallëza për fëmijë? Partien, se? Po, ta shtje i kuptava pytjen, që bende anlamadim soru ju. Si zgeni likle, çok ince bilimsel konularla meşgulot oldunuz evet. Bu sürede. Evet. Ve böyle kitaplar yazdınız. Evet. Arnavutça'ya da bunlar bir kısmı evet, az da olsa tercüme edildi. Ancak son yıllarda bir çocuk masalı kitabı yazdınız. Maşallah. Maşallah. Neden gerek duydunuz? Çocuklar da küçük yaştan eğitilmesi gerekiyor. Onların Allah sevgisini bilmesi çok önemli. Po shpigon atë shkakun. Apo më dëgjon? Po, po. Zotnjeti thot që kalova në këtë fush, sepse edhe fëmijët duhen edukuar. Duhet të folur edhe me gjuhën e fëmijëve, që fëmijët të mësohen që të vegjël të ta kuptojnë atë ta kuptojnë qenin e Allahut edhe atë vendin e tij në gjithësi. Më thanë, mos u drejtohemi vetëm të mëdhejve, po të drejtohemi dhe fëmijëve dhe njerëzit të përgatisim që të vegjël. Prandaj është i njëjti qëllim, por i shfaqur për një moshë më të vogël të caktuar. A është qartë përgjigje? Po, është tani unë dashur të pyetje, shkurt tani në fund, para se ta përmbyll emisionin dhe para se ta falenderoj. Në gjitha librat, të cilat i ka të shkruara, po dokumentaret që në gjuhën shqipe, këtu të ne jepen në për televizionet e ndryshme, paraqitet emri Harun Jahja.
Ma dje edhe gjithë njerëzit këtu të ne e njove si Harun Jahja. Pa. E nuk e paraqiti emrin e ti original, Adnan Oktar, por e paraqiti si Harun Jahja. Ka ndë një arsye? Shmi, Bey Efendilerin bütün çalışmalarında, ister kitaplarında, ister yayınlarında, televizyon, radyo vesaire, bunlar da kendileri Harun Yahya olarak takdim edildi, etti kendileri veya başkaları takdim ettiler. Kitaplarda da müellif olarak Harun Yahya geçiyor. Neden kendi isimlerini değil de bu isimle kamuoyunun karşısına çıktılar? Müstahar isim Türkiye'de birçok ünlü yazarın kullandığı bir yöntemdir. Dünyada da var. Dünyada da öyle şey. Evet. Bunu tercüme edeyim. Apomdijan? Popol. Përdorimi i pseudonimit. Përdorimi i pseudonimit është një rregull siç mund ta dini edhe ju në botë. Është prej kohësh ky. Përdorimi pseudonimit, jo përdorimi i emrit të vërtet. Edhe në Turqi, po ashtu është, edhe në këtë kuadër, unë kam përdorë në vend të emrit tim të vërtet, pseudonimin Harun Jahja. Nuk ka në një arsye tjetër, janë i bashka bir sebep jo këtur. Bir amacı da Yahya biliyorsunuz Hazreti İsa Aleyhisselam yardımcısıydı. Başka da inçilim tjetër, unë përndaj ndërhyra, se ya, bir emri Yahya Hazreti İsa Aleyhisselam rezonon ose yüceliyordu onu. Po, ne kujton Hazreti Yahya. Evet. Hazreti Harun da Hazreti Musa'nın yardımcısıydı. Kurse Hazreti Harun do thon ky emër, ky pseudonim i krijuar në këtë mënyrë paska unë nuk e dinja, paska këto fjalët e mia ju po i them për sqarim. E kuptoni? Domethënë kanë kuptim ky pseudonim. Jahja na kujton profetin Jahja, kurse emri Harun na kujton vllajin e Hazreti Musait, është ndihmësi i tij. Ben de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yardımcısı olmak ümidiyle. Edhe un me shpresën që të jem ndihmës siç ishte Haruni për Hazreti Musait. Evet, o peygamberlerin ismini. Un të jem ndihmës i profetit ton, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bu isimleri alarak onların hatırasını da yeniden canlandırmış olmanın zevkini yaşıyorum. Ve duke marrë këta dy emra, si pseudonim, këta dy emra të bekuar, edhe unë ndjej si tush atë kënaqësim për ti sill prap këta dy emra në rend të ditës, për ti gjallëruar, për të dhënë jetë edhe sot. Dhe më thamë, nuk është ti është një pseudonim. Po, shumë shumë tani të diçka, Bishida. Të analizonin librat e juaj do të shohim që me të vërtetë ka analiza shumë të thella shkrimtore. Gjithçka këta planet të keni një uri të gjithanshme. A thua vall, keni ndihmë dhe kërkoni ndihmë, keni një ekip pas vete, një grup punonjësish apo thjesht gjitha këto hulumtime dhe këto një uri i keni tuajat? Kitaplarınızda gerçekten son derece derin ve geniş tahliller mevcuttur. Maşallah. Maşallah. Şimdi soruyoruz. Bunlar sizin katkınız mı? Yoksa bir ekibiniz var? Var. 30 kişilik profesör ve doçentlerden oluşan bir ekibim var. Un kam një ekip prej 30 personash me tituj profesor doktor që punojnë në këtë fush. Onlar bana hazır bilgileri getiriyorlar. Ata më sillin mua të dhënat të gatshme. Hazır fotoğrafları, resimleri getiriyorlar. Materiale ilustruse. Ben sadece yorumlayıp bağlantıları kuruyorum. Un vetëm këtë material bruto e përpunoj, kryoj lidhjet midis fakteve, edhe i trajtoj, i analizoj, nxjerr deduksionet përkatëse. Ondan sonra redaktöre gönderiyoruz, ben karışmıyorum. Pastaj un ja çoj redaktorve, edhe nuk përzihem më me këtë punë. Do të thonë, dorë në fund të japin redaktorët. Dhënë është një punë kolektive. Yani kolektif bir iştir. Evet, ben hazır resimleri seçiyorum. Ben, onların içine seçiyorum. Hepsini ben anlattım. Evet. Detaylı olarak ona kendisine anlaşılır bir şekilde anlattım. Yani fotoğrafları ben bizzat araştırmıyorum. Hazır fotoğraflar geliyor. Onlardan ben kendim seçiyorum.
Ashtu si që ju thash, se të ashtu e thekson, se nuk e di që unë ju a thash këtë gjera, ju e kuptuat metodën e punës. Ashtu. Në drejtën, po a nuk më ndjela asgjë tjetër, vetëm se në emër të radios dhe në emër të organizatës Forum i Rinor Islam, që u falenderoj që ishi ti të emisionin të nderuat neve dhe gjithë popullin shqiptar, ku do t'i në ndëgjojnë, këtu në Maqedoninë, Shqipërinë, Kosovë, Diasporë dhe më gjithë. Son Olarak, Radio Mus Adana, Radio Mus, ve Müslüman Gençli Adana, size özellikle teşekkürlerimizi sunuyoruz ve hem bizim bütün, Müslüman bütün Arnavutlar adına, yani Makedonya'da, Kosova'da ve Arnavutluk'ta bir de Avrupa'da adına. Şan Arnavutlar adına gönülden teşekkür ediyorum. Ben de bütün Arnavut kardeşlerime, o aslanlarıma hepsine selam ediyorum. Hepsini çok seviyorum. Daha önce de söyledim, Arnavutlar çok yiğittir, cesurdurlar, yamandırlar. İslam'ın kahraman öncüleri inşallah. Hepsini muhabbetle bağrıma basıyorum. İnşallah Türkistan Birliği oluştuğunda hep beraber olacağız inşallah. Aynı diyor. Po, e ndëgjuam dhe pa përsej unë e tani atë për shasimin në fund të emisionit, dhe juve që përsi që falenderoj nga zemra, që nga kohët e ishit bashkëme. Nuk ndërhyra, deshe që të përfundoj me fjalët e ti originale dhe pas taj ju e përktheni. Të falenderoj të juve. Bir kez daha, të shikur e tjere. Ben de të shikur. Selam aleykum. Allah razı olsun, aleykum selam. Të ndëruar telespektator. Şimdi, inşallah. Dinleyicilere.